Në fillim javë përpara se të fillojmë një maraton të gjatë, unë jam e bindur që juve nuk ju ka zënë gjumi natën gjatë fundjavës, sepse nuk kishit përputhen dhe e di që nuk është e vështirë, edhe unë bashkë me ju e kam patur të ndjesi. Për këtë arsye ne jemi në YouTube gjatë gjithë kohës. 24 orë na shikoni në gjithë puntatat që ne kemi në studio dhe prapa skenat që janë pikante dhe gjëja më e rëndësishme. Unë personalisht i shikoj vazhdimisht dhe mendoj që mund zbuloni shumë edhe rreth gjithçka që ndodh në studio duke parë prapa skenat, edhe pse jo ca hile të vogla, që tregoni vigjilent dhe fundjavën tuaj mund ta shfrytëzoni duke parë prapa skenat e përputhen. Ndërkohë që fillojmë menjëherë me takimin ton të parë. Ka qenë Alba ajo që pas një diskutimi të gjatë me Vedatin javën e kaluar, ku duket se të dy nuk mund të binin dakord në një mendje dhe mbi të gjitha pranues dhe të falin e njëri tjetrin, nuk ka zgjedhur Vedatin në takim, por ka zgjedhur Endin, ndryshe Buçin ose Batmanin. Ose Peshkaqenin. Ose Peshkaqenin. Batman, si e morë emisionin me seriozitet? Të lutem. Super seriozitet. Po mirë, unë ndjeve që u bërë pjesë e një ciklone? Kisha merak në fillim, po gjatë rrugës e gjeta vetën. Jo, flasë cikloni Alba Vedat dhe ti gjonglohesh aty brënda, po pra, për ndjeve. E kisha merak në fillim, po e gjeta vetën në mes të turbulencës. Shumë mirë atëherë, do të ndjekim pak pjesën e parë të takimit të Albës dhe Endit dhe do të rikthehemi në studio për ta diskutuar. Asëm. Sa shumë u vdu ky djalë, shumë ftoft kam. Bën mirë ta këtë ngrofë makinën. Ua, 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 ua. Tada! Ha më jeta! A do afrosh, apo s'do afrosh? Mendojnë se më dritë të qërpiku? Ako mas mjef mu? Nuk mjef. Ka gjdin? Të sfidoj. Ha më. Ha. Isha pa fjallë. Përshëndetje. Përshëndetje. A je gati për një super aventur? Po, si gjithmonë. Si gjithmonë. Ti a je gati për sfidat e reja? Po, okej, okay, luku ti, paraqitja ti, shumë sportiv, më tërheqin deri diku ata gjëra. Shumë mirë jam. Ti a je i sigurt? Dukesh mirë i sigurt, kam lindur në jetë. Hajt shohim. Unë e kam frikë të këta gjëra. Kam këndën të frema, kjo që e të bashkëpunimi jo një parë. Këmën e kam të frema. Të një qojtë e dhejët i shumë e bukur. Je i sigur për sfidën? Absolutisht, po. Hajde të shohim. Po, ta zëmë, sa mire bonë mi. Që je ju bote, je, ta një jena vetëm më në fundë. Jo, si jena vetëm. Po vim gjithë. Po bimqë. E një fëkët i Sergjën. Kom si kosa. Mirë Sergjë. Po që e forë që më zjodhi për në studio, nuk e dhja e dinte që më mesha me muzikë, po i ka ranë kokë dhe ishte një gjë, dhe të themi kryuam një univers të rrisë. Une mora veshë e ndi kishte lidhje në këtë drejtimin artistik, edhe thash, pse mos, njihe me një person t'il, do shta dhe përpukhtë në disa gjëra, kam të thënë që t'ka bëzoti fix për mu. Nëjse, jo, s'm ka thënë. Pse si që kam unë fix për të, ti ako mas mjef mu, ta kemi parë. Kena qenë lidhë në jetë në kalume, të jeshtë ishte qështje kohë për parë që t'akomi edhe një. Po, si kena qenë lidhë në jetën e kalume, si na pas ka shku? Fakti që po t'akomi prapë, na pas ka shku super. Po, ose mos kesh bëti një gabim të rëndë dhe ke fatin për zdyti, tani me përmisu gabim. Se mbalë më që ma ke fatë. Ska fatë. Kështë që zotit që eshe shi herë.
se ngjerën tu pa tu çaj. Pam. Kështu do të shoh gjithmonë. E meriton jo për gjë. Interesant, po edhe i mistershëm. Po ha, ti si shenja peshkaqenit e horoskopit që jam. Çfarë karakteristika është pas ka kjo lloj shenje? Jena kurioz me dëgjoj. Dashuri, tu o fal. E du njerëzi më shumë se s'du. A besoj se e shgënjë me këtë pjesë, apo jam? Fare, s'ka linë një, a i njeri akoma të më shgënjë. Doa. Sa vjeç ishe ti? 33. Mm-hmm. Edhe ke jetu vetëm këtu në Tiranë, apo? Kam jetu në Amerikë gjithë jetën. Në Amerikë gjithë jetën? Ke lindë atje, apo? Jo, kam lindë 94, kam që 4 vjeç. Po kë këthimi këshu në Tiranë? Kështë marrë mali për vëndin tim dhe vendosa të bëhet sa pushimet e gjata në Shqipëri. Po? Po. E si po të dalin pushimet? Super fare. Si këshu? Aventura, thyrje matriksi. Thyrje matriksi, ja. Unë një rrath parë nuk e di se si e koncepton Buqi Endi, pjesën e matriksit. Qarë është matriksi për atë? Po se di, do të shohim, kjo pjesa e Matrixit si ku më intrigon pak, ta zbuloj pak më shumë. Pa, si komunikon ti njërë me këtë Batmanin? Me mendime, me telepati, kjo është fjallë e duho. Edhe qërë tha Batmanin për takimin sot? Së ta them do të shumë herë, tha prit momentin e duho, Buqi. Mm-hmm. Po sa kurioze jam tani se qëfar do i thot Batmani ati për takimin to? E ka manifestual, do them të vërtetë. Tu ka nisur takimi i Albës dhe Buqit, po të sras Buqi nga këtë moment të tutje për letësi, besoj që do kuptohemi më kollaj, okej? Okay? E kapë, e? Lutë. Bravo. Tërko, para se të nisim me diskutimin e takimit, është shumë rezikshme mënyra se si keni nisur takimin, e? Nëse të rrezikshme. Manovrat tentativa me makinë, ju këshilloj që t'jeni të kujdesshëm sepse mund të rezultojnë edhe fatale, plus ka njerëz që na shikojnë që mbas edhe mund të ndikohen nga këto ekzibicionizma me makinë, kështu që nga sot e tutje të jemi më të kujdesshëm. Se do janë ndryshim aftësinë e Buqit. Po Alba, un habite me ty se nuk më lidhet figura me veprimet, domethënë. Akoma keni për të zbulu nga Alba. O zot i madh. Po mirë tani, të zbulojmë pak më shumë nga Alba. Ti shkon në këtë takim me veshur klas, duke që je përpjekur pak për takimin, ndërkohë që Buqi është si për kafe me çunat e lagja. Po sa i përket veshjes, unë jetën e përditshme jam ashtu. Nuk është se bëra në një tentativ shumë ekstra për të vesh. Po, këtë të... Po, sigurisht edhe takimi të kushtova rëndësi, vëmendje, pse mos. Buqi jo. Po, ma me media që dhe po. Rëndësi vesh gjemve të duhur dëshmi o dhëndën. Se Buqi, Matriksi, Peshkaqeni, gjithë këto emra duhen për me ronë vëmendje? Edhe ekipohet... Rëndësi ka që ti ke shkuj gjithë e lista. Vajtët e fshati asaj. Po, vajtët e fshati. Me kuptu të skush është ajo, qa ka bo ajo, po nuk more vesh qa pëlqente ajo.